Drejtues të sindikatës së peshkimit në Durrës kanë dhënë një deklarat për mediat ku denoncojnë se sipas tyre nafta po ushitet më shtrenjtë në portet e tjera. Kryetari i organizatës së menaxhimit të peshkimit e cilësoi çmimin e naftës për peshkarexhat si abuziv. Durrësi e ka jo më lart se 7 kilometra depozitat e karburantit dhe çmimi del në Shëngjin dhe në Vlorë 100 deri 110 lekë për litër më pak. Ma shpikoj kush 0,2 lek transporti me 30 lek transporti më tepër, Shënjini, Vlora, Saranda, nuk mundet. Ndërkohë Bezim Troplini, nën kryetar organizatës u shpresë në këto kushte, nuk po jep efekt as subvencioni naftës për sektorin e peshkimit, a i thanë se institucionet duhet të bëjnë transparencë. Atëre, kontributi i qeverisë për 40 lek për litër, me thënë drejtën po bëhet i pa efekshëm. Për arsye se kompanitë karburanteve, të tre kompanitë që ne na furnizojnë, po mbajnë një çmim mbi normën, mbi mesatare, dhe nuk reflektojnë vendimet e bordit. Kreu i sindikatës Klidan Kapiti tha se subjekteve u është shkaktuar dëmi madh nga shtrëngtimi i naftës. Ndaj kërkojmë që të merret seriozisht kjo punë dhe i gjithë ai dëm që është shkaktuar t'i kthehet marrë subjekteve dhe të marrë rrugën e lishmërisë kjo punë. Sipas Klidan Kapitit, një tjetër faktor që po falimenton sektorin e peshkimit është mungesa e fuqisë punëtore, ndërsa sipas tij, vetëm gjatë ditëve të fundit janë mbyllur 3 peshkarexhe.